5 viktima kanë humbur jetën nga COVID-19, ndërsa numri i personave të prekur nga virusi brenda 24 orëve është rritur. 803 testime kanë zbuluar 101 raste të reja me koronavirus. Gjatë 24 orëve të fundit janë kryer 803 testime për SARS-CoV-2 dhe 101 persona janë konfirmuar pozitiv me COVID-19. Kanë humbur jetën në të dy spitalet, një 62 vjeçar nga Gjirokastra, një 66 vjeçar nga Burreli, një 72 vjeçar nga Elbasani, një 87 vjeçar dhe një 92 vjeçare nga Tirana. Situata në dy spitalet COVID vazhdon të jetë e njëjtë. Po trajtohen 178 pacientë të konfirmuar pozitiv me COVID-19. 18 janë në terapi intensive dhe 7 prej tyre janë të intubuar. Ju informojmë se në të dy spitalet janë gjithashtu duke marrë shërbim të specializuar 45 qytetarë, të cilët kanë qenë pozitiv me COVID-19 dhe aktualisht janë të negativizuar, por përfillojnë të marrin shërbimin për pasojat e sëmundjes. Lajmi i mirë se numri i personave të shëruar për 4 ditë vazhdon të akapërcej shifrën e rasteve të reja. Në 24 orët e fundit betejën me virusin e kanë fituar 119 persona.